Rrugën e Kosovës drejt integrimit në strukturat euroatlantike nuk do ta ndalë asgjë, tha kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli në konventën e 8 zgjedhore të kësaj partie. U shpres se shteti i Kosovës do të jetojë gjithmonë në hartën gjeopolitike. Nuk ka barierë që na pengon, nuk ka furë që ndalon andrën tonë perëndimore, andrën tonë për të integruar Bashkimin Evropian dhe për të antarësuar në NATO. Alianca me perëndimin e lindur në ditët e rënda të luftës sonë shlirimtare është vlera më e pasinueshme kombëtare jonë. Të tjerët dhe të merren me dilema. Ne do të apojmë ushtrinë e Kosovës dhe askush mos t'i përkoj durt se shteti i Kosovës me gjitha elementet e shtetësis nuk do të shkon deri në fund. Dhe në njëjtën kohë askush mos mendon se misia jonë e përjashtme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të cënohet apo do të prishet nga dikush. Kryetari i PDK-s u ndal edhe tek brengat dhe hallet e qytetarve, që i ka dëgjuar gjatë aktivitetit të tij në terren, kohët e fundit në për komunat të ndryshme. Jam sot këtu që së bashku me ju të zotohemi për ta mbyllur këtë hendek, për ta ringritur shpirtin e demokracisë që përfaqëson qytetarën dhe jo interesat klienteliste, nepotiste, të cilat dekretojnë në abuzim dhe korrupsion vendin tonë. Në këtë konvent zgjedhore të PDK-s po marrin pjesë 792 delegat. Konventa përfundon punimet nesër.